Ku e desi gosin? Jo, gosin... Jo, vetëm... Po të më dhe përgjigjen sinqert edhe veç besaj. Po du me asetua dhe pyqen tam. Vetë shtetja u ka lomë. Po du me asetua dhe pyqen tam. Kur ka luftu gjenërota janë për pluralizum? Nuk kina luftu partit politike me qenë piromona. Nuk ka partit politike që i monë ledhje në kryesise. LDK-ja i ka përjetu 1000 akuza në këtë botë. Nuk ka kryesi serioze, parti politike, demokratike, evropiane, që mon ledhe kryesia dhe thot, filoni është i caktu më shku negociu me ble gaz. Me ble gaz, me ble molotov. Tjetëri me mon një siro, një dugoj, me maru. Kjo ka të bëj, për pytje është për juve si ex-VB. Ku e ble shi gasën? Vëm për të japi përgjigjën. Qishu organizoj që për molotova? Për të japi përgjigjën e sinqert. Se kjo është pytje. Unë e kom përjetu në parlament Kosovës, se ju i një thirë në parime, jo për du mi t'i thonë dhe unë do sanë. I një thirë në parime, unë e kom përjetu dhe sot i thonë asoj Donika Katës, edhe më bjen keshë mja për me anem një gjëtëselinit që onë hagë. Për që në mi pengu se onë, thëtë, jo, mund kanë qitë gaz të shkollë të liftit, të shku në shpe. Jumë konë me Ilir Deter, me Muhammed Mustafën. Edhe kom posë gjakderrit hunës, atë ditë. Nuk ku e blesh i gasin. Që po ta japi përgjigjen ku zoti Meta nuk e din, zoti Mundi. Zoti Gashi, shumë serioze. Qëre, e para, unë e përmqes... Po më ndërtoni parti tre, ndërtoni mi bazat sinqerta. Që unë për të thëmë... A unë e të ka dzoj edhe për të meta të LDK-së nëse ka një pyti, kur kom qenë, atëherë kur kom qenë. Unë e mas pari për deklarit publikisht edhe sot që kom qenë bështetës i atyne metoda edhe në kuvendje Kosovës. Po. Pra nuk po tërhek në fare. E dyta, ju jam thëmë, se s'm ka vetë kërkush që shtu dhe, për e thëmë për herë të parë dhe kjo është e vërteta. Kusht do që ju thëtë dry që ju i rajnë. A me e vedu të vërteta? Gazin nuk e kemi ble, asë nuk nga ka jepë kërkush. Ja, u falke... Jo, që për të kalëzit, është, une e dijat për une dhe... Po jepë e qinqetën e ma, mur. U shësoli dorën ti në zotë i mëllë. Po, une pja u kalëzit, në kësë sekret. O gash. Gazi, kur e gjunë policia Kosovës dhe këtë për të cilin do polisë Kosovës, ata e gjunë matë bombolen që i ka disa si, si me dhonë, pisheka, pjesa, nuk e di, do në 5 dhe në 6 në brenda. Nga një herë ajo bombola që e gjunë pushka, nuk hapet fare. Zoti Mundiqaj. Ja, njëse me folë si Albini ta. A bom bre, cute, më se keshë i gje, jam, ja, aman. Po talja nga bombolës, aman. O, gashi, urotani. Së është me rëndësi, po me qenë se i dypi, edhe... Gaz kini ble. Së është të vërtit? Gaz kini ble. Kusht do që të ka... Gosin që e keni putë në parlament, po do me më thonë se të bëjshin për policisë Kosovës, a? Po. Edhe të pëtaj, maj përgjështi, një sërnjike, o nuk e thonë, jo nuk e thonë, tjetër gjë, kanë thonë për në e policia. Jo për në e, pe kemi grumbullua nga protestat e kemi marrë. O, nuk e thonë dikush, po në kuvendin e Kosovës, kërë e në pytë, thëshin për në e policia, mas në i fillajet e në policin. Nuk në ka një e policia. Nuk ja kemi lujë policin. Në protesta që i kemë bo, asaj ku e kemë bo shumë protesta, ka po... Sa dhe që i e këtë për mbrojt edhe vetë vendosin, sot. More, unë tash më nga më kallu që ka menaj. Unë e kom e gjithë vërtetën. Vërtet tjetër. Po si parti e re, t'kallu më në mësë mbrojt me s'ka vërteta. Vërtet tjetër s'ka. Shishët i kemi ble, ose i kemi marrë të përdorë në që ka do që i në kuën. Benzinën e kemi ble në pompat benzinën. E kemi marru vetë. Kryesit partis, marreshi piromona, vend sekretar partis për ideologi, ju marreshi piromona. Jo, vëllaj, s'ko kryesia partis, heq. Se tash edhe aty së nja vlojmë pojë. Po aty e mo, se e konë sekretarë. Po nuk o konë kryesia, imi konë disa për neve, nuk o konë kryesia. Imi të t'jepë si në qështetë ma shumë se sa për lypti. Unë s'po du me qita tje. Kështu që kjo është konë, qërë, mas pari, demokracitë evropiane nuk janë ndërtu nbi procese lineare qeta të patrazume. Da që marim Francën, da që marim Gjermaninë, da që marim Amerikën, kanë kalu për juda shumë trona, në për të cilat ka pas shumë aktivitete. Po veç mos i domohon.